Pas publikimit të draftit të ligjit për presidentin, nuk ka vënuar edhe reagimi i kreut të shtetit Ilir Meta, i cili e ka cilësuar nismën e mazhorancës si një përpjekje puçiste kundër institucionit që ai drejton. Kam zero interes për çdo drafte dhe përpjekje puçiste. Ju e dini që ky është një parlament jo kushtetues. Është një parlament ku kudo ku ndal takoj qytetarët më kërkojnë shpërndarjen e tij të menjëhershëm. Është një parlament puçistësh, por për fat të keq edhe pjesë e mirë e tyre janë edhe tratar dhe mercenar. Meta ka përsëritur se në 25 prill, populli shqiptar do t'ia përgjigjen e merituar qeverisë. Për mua ka vetëm një interes tani 25 prilli, është populli i Shqipërisë. Unë kam nisur marshimin tim si president i Shqipërisë drejt referendumit të 25 prillit dhe ky do të jetë një referendum shumë i qartë, pasi mbi 95% e shqiptarëve do të votojnë për Shqipërinë në Europë, edhe ju dini shumë mirë që kjo është çështje që është vendosur tashmë. Presidenti është pyetur edhe për akt akuzat e ngritura ndaj liderëve të Kosovës nga gjykata speciale, të cilat i ka konsideruar si një investim të Serbisë. Krimi i gjykatës speciale ishte një investim i Serbisë, i aladve të saj. Është edhe një çmim që paguhet për çlirimin dhe për pavarësinë e Kosovës. Absolutisht, kjo është i përpjekje dështuar për të vënë në diskutim luftën e drejtë dhe heroike të shqiptarëve të Kosovës, apo dhe për të futur në krizë funksionimi i shtetin e Kosovës. Tirana ka reaguar një zëri në mbrojtje të Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit, duke shprehur bindjen se lufta e ushtrisë qlirimtare të Kosovës nuk do të njolloset.